Mirëmbrëma Zhelina, mirëmbrëma Rini, mirëmbrëma vlezër dhe motra, mirëmbrëma lider të vlen, mirëmbrëma kandidat për president Taravari, mirëmbrëma kryetar i Lëvizjes Besa Bilal Kasami, mirëmbrëma kryetar i Lëvizjes Demokratike Izet Mexhiti, mirëmbrëma kryetari Alternativës Afrim Gashi, mirëmbrëma përfaqësuesi vetëvendosjes i Albin Kurtit Bekim Qoku, mirëmbrëma bashkëvendas, mirëmbrëma qytetar të pranishëm, mirëmbrëma rini, ja sot ku jemi nga Zhelina, Albin Kurti, Albin Kurti, Albin Kurti. Kam droj, mos e përmendni shpesh Albin Kurtin, se Artan Grubi mund pësoj sulm kardiak. E kini vën re, ashtu si që thot Albini, sa ma shumë që e përmendin Amelika, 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 aq ma shumë të korruptum janë. Ne nuk do ta, ne nuk do ta, nuk do ta kesh përdorim fjalën dhe flamurin evropian. Ne nuk do ta kesh përdorim emrin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne do të dëshmojmë se jemi për Europë dhe jemi pro gjitha reformave që na shpijën në Unionin Evropian. Ne nuk kemi antar në listën e zezë. Ne jemi vetë Europa. Ne jemi performanca më e mirë demokratike që do tjetë në qeverinë e re. Të dashur motra dhe vlezër, sonte nuk jam për fjalim, sonte jam një koqir bashkë me Adnanin që e kemi kandidat për deputet, Adnan Azizin, që e përshëndes mënirë veçantë, pasi e kemi kandidat nga komuna e Zhelinës. Të dashur kandidat tjerë të zonës 6, që jeni sonte prezent, si dhe ju tjerët antartë kryesive të vlen, që sonte na kini ndëruar me prezencën tuaj, edhe njëherë gjithve juve mirë se erdhët në Zhelinën e Madhe, ashtu si që thash edhe më herët, se nga Zhelina do të ndezet flakadani më i madh i fitoresh, ashtu si që është ndezur për herë të parë në këtë qytet. Do të doja që për hir të performancës ta përfundoj, do të më ndëgjoni, do të kisha lutur ti ndezni drita të gjithë, se e kemi një selam për oponentët dhe për ata që duan ta shohin si duket sonte Zhelina. Falnderit. Falnderit. Falënderit gjithve, skena është për kandidatin për deputet dhe liderët e vlen të cilët na kanë nderuar sonte këtu. Falënderit dhe miru takofshim në fitoret e radhës.